Mirë mëngjesi, u rikthyem në pjesën e parë të emisionit dhe në fakt tani është momenti që do të lidhem me një çift vërtet shumë simpatik. Dhe jemi me fat që jo vetëm që kemi në emision do të bëjmë bisedë me ta, por që ata kanë qenë edhe në Shqipëri. Bëhet fjalë për Nik dhe Hana. Unë po i them vetëm emrat sepse ata kështu një ndryshë. Sepse nuk i thua dot mbi emrat, po, vërtetën. Dhe sepse nuk i them dot mbi emrat, dhe vështirë. Por unë them Nik dhe Hana sepse ata njihen për faqen e tyre në Instagram dhe blogun e tyre Krip në flokë tan. Okay. Po, edhe emri është vërtet shumë i veçantë. Aty ata ndajnë video, ndajnë foto dhe ndajnë patjetër të gjitha përjetimet që bëjnë nga udhëtimet nëpër botë. Një ndër ta, udhëtimi 38 i tyre ka qenë në Shqipëri. Tani se çka bën ata që erdhën në Shqipëri, pse erdhën, ç'a gjetën, si ikën, a do vinë prapë? Le të pyesim. Mirëmëngjesi. Good morning. Good morning. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Uroj të jeni mirë, jeni larguar nga Shqipëria, por unë di që ju keni mall për Shqipërinë, sa po ikët. That's right. Yeah, we just came. Kjo shumë vërtet, ne sa po kthyem kemi një javë kemi kthyer, po kemi kaluar vetëm 2 javë në Shqipëri, do ishte mirë të kalonim më shumë kohë aty. Pse shkuam në Shqipëri? Ne na pëlqen të eksplorojmë vende që nuk janë dhe aq të njohura, pra ndoshta që janë të panjohura për ne, por edhe për njerëz të cilët na ndjekin ne te website-i jon dhe duan të inspirohen se ku të shkojnë, ku të udhtojnë. Kjo është arsye pse ne shkuam në Shqipëri. So we had two incredible fantastike. Ne shkuam në male, në fshatra, pa shkuam në Bregdet, dhe mund të themi që i pam të gjitha vendodhjet të ndryshme brenda tyre të javë, shkuam në Berat, në Gjirokastër, shkuam në Himar, në Ksamil, në Feth, në Kruj. Dhe cili është vendi juaj i preferuar deri tani? Kjo është pyetje shumë e vështirë. Për shembull, do thoja Berati, se nga ato që ju keni postuar, duket sikur jeni kënaqur shumë në Berat, apo e kam gabim? Edhe nga që Romina është nga Berati. Për sigurisht, edhe ne na pëlqen shumë Berati. Po në përqyë dhe Himara, nuk e di kam thënë mirë për jo? Edhe Thethi po ashtu. Në fakt është një video që ju keni ndarë tek faqja juaj në Instagram dhe gjithashtu edhe të blogu juaj, bëhet fjalë për një video, përveç se komplimentet e mia se keni xhiruar dhe montuar dhe krijuar në mënyrë fantastike, por e shojmë për publikun e gjerë dhe në pas kthehemi në studio, që ta shijojmë edhe ne tani në mëngjes të video në bukur. Janë këto video të shkurtra që ata bëjnë. Se është video Instagram. Janë prodhuara për YouTube. Se muzika ishte muzikë latine, domethënë. E ja, pra ti pyesëm. Se nuk kanë zgjedhur ndonjë polifoni. Jo, jo, muzikë latine, domethënë. Do shta për ritmin, se do. I get that question. Por se keni zgjedhur pyetjen, e kuptoj pyetjen, ka që është diçka është diçka të bishme të përdorësh muzikë të cilat janë virale në atë kohë në mënyrë që video të bëhen më të famshëm, të përhapura, le të themi. Edhe kjo video tani është po ka më shumë se 4 milion shikues, pra ka më shumë se 4 milion njerëz që kanë parë këtë video, edhe shumë shqiptarë po ashtu kalojnë te videoja, edhe për na shkruan, tregojnë dashurinë e tyre, por edhe nëse e jeni duke parë tani dhe keni kohë për të shkuar në Instagram, mund të bëni like videos, mund ta ndani videon me familjen tuaj, me miqtë tuaj në mënyrë që ta shikojnë edhe më shumë njerëz dhe ta bëni Shqipërinë edhe më të përhapur në botë. Pa diskutim, po tani, përveç se ju thatë që keni disa vende që ju ka pëlqyer, Himarën nuk e hoqët fare nga lista, sepse edhe keni përmendur disa herë, Thethin gjithashtu, po çfarë nuk ju ka pëlqyer në Shqipëri? Ne na pëlqyen të gjitha vendet, nuk kështë një vend që nuk na pëlqeu, por mendoj që keni një problem me plerat në Shqipëri, mos me keq kuptoni, Ruta, mos me keq kuptoni, po thjesht pam shumë mbetje plastike në vendet të ndryshme, dhe mendoj që me rritjen e turizmit, qeveria ka për të menduar për disa ide ndryshme, për ta zgjidhur problemin me mbetjet plastike, ndoshta edhe për të rritur ndërgjegjësimin të edukojnë njerëzit, sepse nuk duhet
duhet të ndosim, po gjithë shka tjetë ka qenë shumë e mirë, nuk e se nuk në përqenë s'ka tjetër. Këshë njësë në pyjës, në kene përshkuar në Shqipëria, e është të sigurt, kemi pas pyjtet e tila, i kuptoj pyjtet e tila, por ne patëm një kohë fantastika tjeve, u dhëtua nga një ekran në një skanë s'ka në tjetër. Pra edhe pse njërëzit nuk flisin në anglisht, ne kishim mundësi të komunikoshim me një tjetërit, dhe mu arishim të kishim të përkthenim situatën, pra nuk u ndjem të pasigur, të gjithë është shumë shumë e mirë. Ti bëjmë një pyetje për të kuptuar këtë diferencën e sjelljeve në jug edhe në veri të Shqipërisë. Keni vënë re ju një sjellje ndryshe të mikpritjes shqiptare nga jugu në veri, apo ju është dukur njësoj mikpritja? Vumë re, ditë shka, për në nuk këtë tim diferencën fikse. Në vumë re që kishe ndryshime në mikpritje, por nuk kërse në menduam që njëra anë ishte më sjellë shmendaj në është e sa anë atjetë. Pra, ndoshta ju më të nashpjegon në ndryshimin. Për shumull në Himarë, në Sarandë, ku keni shkuar ju, vutë re ndo një sjellje ndryshe nga Fethi? Cilat vënde ishin më mikpritse për ju, njerëzit? Mendoj se kjo varet dhe me njerëzit me të cilë kemi folur, për të qenë të sinqertë, ne kemi pasur një përvojë të shkëlqyer në të gjitha vendet që kemi shkuar. Po ndoshta në përgjithësi, në Finiç më duket se ka qenë, dhe në Gjirokastër aty kemi pasur mikpritje më të mirë. Okej. Ja, jemi tek na. Po. Më jashtëzonisht më aq më përgjithësi, sidomos me Gjirokastrën. Tani ju keni udhëtuar me një makinë tuaj apo keni përdorur mjete të transportit shqiptar? We used a rental car. Ne morëm një makinë me qera. Okej. Si ishte çmimi i karburantit? It was high, yes. I noticed this. Ishte i lartë, ishte i lartë, vura re atje. Ishte diku te 230 lek, e cila është thuajse njësoj sa çmimi i karburantit këtu në Holland nga jemi ne. Edhe mu duk shokuese diçka e tillë, sepse duhet të marrim parasysh dhe ndryshimin dhe çmimin midis Hollandës dhe Shqipërisë, ndërkohë çmimi i naftës ishte aty. Në rregull, në rregull. Po në koston e udhëtimit përveç karburantit, në koston e fjetjes, ushqimit, ishit kënaqur me çmimet, ishin të lira, prisnit çmime më të shtrenjta? No, we were very happy with that, actually. Jo, ishim shumë të lumtur për këtë gjë, sepse për shkakun e sapo ishim kthyer nga Spanja, e sidomos gjatë sezonit turistik, çmimet rritën jashtëzakonisht shumë, sidomos kur vjen fjala te akomodimi. Po ne nuk e kemi shpenzuar diku te 50 euro për natë për një hotel mjaft të mirë dhe jemi shumë të kënaqur. Edhe ushqimi po ashtu, i gjithë ushqimi që ne provuam ishte ushqim shqiptar dhe ishte shumë i shijshëm. Ja të ndalemi këtu te ushqimit. Çfarë pëlqyet ju më shumë? Cila është pjata e juaj tashmë e preferuar nga Shqipëria? Ne jemi vegetarian dhe kjo është diçka që duhet ta përmendim, kështu që nuk mund të provonim gjithçka. Jete këni qenë Gjirokastër, aty ka disa pjata vegetariane. Ishte një pjatë, për nuk këmë bëmen mirë e emrin, por ishte diçka e cila dukeshe me djathë për bronda dhe kishe si tipë bjureku, diçka tjilë. A, e kam prasysh, për së më vjen fjale të një. Me gjatë, më merë mëndja që perimet ju keni përdorë, vaj u lirit që ju keni përdorë, dhe prodhimet e tjera kanë qënë bio, në pak të në vëndet ju ku ju keni shkuar, me sigurjeni të knaqër, me u lint, me gjithë shka. Në i gotë rakije keni pima? Jo, nuk pim raki. Nuk pim raki. Asë nuk e pas kam provuar. Një gotë lalë atërë. Lalë në shqiptar duhet ta keni provuar.
Më duket se po, e provuam, e mbajmen, po, e provuam disa herë dhallën. Dhe e di si shkon me byrek. No. No, we really should go back, right? Duhet të rikthehemi dhe ta provojmë të kombinim. Po, duhet të rikthehemi, duhet ju marrim pak në patronazh. Duhet të do t'ju çojmë ne në disa vende. Do t'ju çojmë në disa. A ju ndihmoi dikush në Shqipëri për të përzgjedhur vendet më turistike, më të bukura për t'ju orientuar për pikat më turistike të qyteteve apo ishit ju vetë që gjetët gjithçka përmes Google-it apo thjesht duke pyetur? Në fakt, gjithçka mendoj se kemi gjetur vetëm. Për shkak të punës që ne bëjmë, ne jemi mjaft të mirë në gjetjen e vendeve të duhura duke përdorur thjesht internetin. Dhe në këtë mënyrë ne e krijuam vetë itinerarin tonë. Dhe ne vizituam fshatra të ndryshëm dhe jetuam dhe shkuam në hotele të cilë të ndryshme, pashtu Google Maps ndihmon në gjetjen e vendeve të caktuara ti aty shikon review të ndryshme, komentet që janë dhënë dhe merr frymëzim dhe ndihmë nga njerëz të tjerë që kanë pas vizituar ato njerëz dhe kanë nxjerrë foto. Ja, po ju nuk e dini që vendet më të bukura në Shqipëri nuk ndodhen, nuk gjenden në Google Maps. Po ju bëjmë një ftesë tjetër. Kështu që duhet vini përsëri. Po të kësaj, gjatë udhëtimit jeni ndjerë të sigurt, ju kanë ngacmuar rrugës, keni pas në i probleme vendasit. Jo, jo, fare. Ne ishim të përgatitur, se kishim dëgjuar disa histori të ndryshme, njerëz që kishin folur për këtë problem. Por jo, nuk kemi pasur asnjë problem, unë ndjehem shumë të sigurt, madje dhe të japësh makinës kur nuk ke pas trafik, apo mund të jetë pasigurt, jo, nuk kemi pasur fare probleme, të gjithë na ndihmuan shumë, nëse i ndiheshim si të humbur, që njerëz që na afroheshin dhe na thoshin si mund t'i ndihmojmë, na ftonin për të dalë. Njerëzit ishin shumë të hapur dhe mikpritës dhe miqësorë. Tani, unë dojë të dija pak për blogun tuaj dhe për faqen tuaj të Instagram. Si keni zgjedhur një mënyrë të veçantë, në fakt për të ndarë opinione dhe përjetimet tuaja me gjithë ndjekësit tuaj. Blogu juaj, pa diskutim, është një ndër më të ndjekurit, sidomos kohët e fundit. Për sa vitesh ju bëni të tillë pune dhe eksperienca tuaja në gjithë vendet e botës? Se tashmë është ky është profesioni, është puna juaj. Po, kështë e vërtet, kështë profesioni jonë tani, ne e filluam këte punë në 2016, por më pas, pra në udhëtonim pak, shkryuan në disa gjëra të website jonë, dhe me pas këtheshim të puna jo normale që gishim dhe bënim të gjë për 2 vjetë, pra punonim në ndërko shkryuanim dhe udhëtonim dhe vëpruan në këte mënyrë për 2 vite, pra ne punonim disa orë të saktuar të puna jo në përdiqme, shpenzon të disa kohë disa orë punë të faqja jo në internetit, edhe me pas në 2018 ne bëm këte një punë me kohë të plotë, dhe 4 vite me vonë jemi ekipë prej 4 njerëzish të gjithë punojmë të website-i, dhe ne ndajmë këshilla për njerëzit se ku të shkojnë me udhëtimet e tyre, pra nëse dikush do të shkojnë në Spanjë, për shembull, apo do të shkojnë në Shqipëri, mund të shikoj website-in tonë, mund të lexoj të gjithë artikujt që ne kemi përgatitur për këto vendet, dhe këto artikuj do të ofrojnë këshilla më të mira se ku do të shkosh, restorante tona më të preferuara, akomodimit, pra ne përpiqemi ta thjeshtëzojmë për njerëzit për të pasur pushimet të lehta dhe të bukura në një destinacion të caktuar. Kjo do të thotë që ju gjeneroni të ardhra nga klikimet, nga njerëzit që ju ndjekin. Dhe ka qenë kjo arsyeja që ju latë punët aktuale që ju kishit, pra do me thënë puna në blog ju mundëson juve edhe sponsorizimin e udhëtimeve të tjera në përbot? Po,
po, po, keni shumë të drejtë. Pra website-i jon me gjeneron të ardhura në përmjet reklamave dhe në ka bashkëpunime me grantet të ndryshme dhe kështu që ne mund të gjenerim të ardhura dhe të vazhdojmë të udhëtojmë. Një ta gjë flenë dhe për udhëtimet, në shumë prej udhëtimeve tona ne punojmë me agjensi me zyra turizmi në vendet të ndryshme të botës, ato naftojnë që ti vizitojmë vendet të caktuar, ne punojmë me tonë në mënyrë që të reklamojnë vendin e tyre dhe të tregojnë destinacionet më të mira të këtyre vendeve. Tani, ju keni qënë të kaq të bukur që në fillim, apo jeni bërë rrugës? Me or her? Una pa jo. Ajo, ajo. Ah, okay, po largohem fare. I'm not sure. Nuk kemi sigur, gjithmonë kemi qenë kështu. Jo, jeni çifti jashtëzakonisht i bukur dhe mbi të gjitha bëni punën që doni, domethënë kjo është edhe argëtohen duke punuar. Shpitore e madhe, domethënë. E di çka vura re nga të gjitha videot edhe storyt që kanë postuar gjatë kohës që ishin në Shqipëri, që Hana kishte një fiksim me tapetet tradicional shqiptar. Nuk e di nëse ishte përshtypja ime apo vërtet i je fiksuar mbas tapeteve tradicional po qilimave. Shqiptar. Nuk e di sa tapete të tilla mund të kesh marrë me vete. Fatkesisht nuk morëm asnjë një qilim. Shpresonim të blinim një qilim në Kruj, por më pas dyqani ishte i mbyllur dhe nuk arritëm ta blinim qilimin që donim. Erës tjetër, keni lënë gjëra pa mbyllur, erës tjetër ju presim dhe në studio, Nik dhe Ana, faleminderit shumë për këtë ndërhyrje, ju urojmë gjithë mirat, dhe mos harroni që shqiptarët në qoftë se i evidenton për mirë, mundohen të ta shpërblejnë dyfish, trefish, janë njerës cilët kujdesen për ata cilët... Po, edhe ka një gjë në fakt që duhet ta them, sepse mund ta pyesim edhe live çiftin nëse ata dëshirojnë. Për ata është intervista e parë në Shqipëri, pa diskutim, nuk kanë ndonjë njëri intervista, kanë dhënë vetëm intervista në disa televizione në Hollandë dhe vëndet e tjera. Shumë skeptik në realizimin e intervistës, sepse të zhgënjur nga televizionet e tjera jashtë vëndit, me ndonin që diçka do kishte, do dalin, si do dalin. A me ndonin se da punon të interneti me vajgur, e këtë. Ja të pjesim një qikë, si ishte kjo eksperienca. Unë do të pjesja privatisht, por ja po e bëjkë shumë. Privatisht, po e pjesit live, shumë një. Keni ndonjë një gjë për të shtuar? Yes, I'm not going to share the name because it's very well known. Nuk kam për të ndarë emë, sepse është shumë njohur, por ne kemi dhe një intervjist 3 minutë, prej 3 minutash, në një person dhe në nëtë dështë të zgjoheshim në 6 të mëngjesit, nga që kishim pasur ndryshim me orari, dhe në me pas në e zhvilluam intervjistën, dhe ata nuk përmendën fare emrin tanë, pra në folëm e dham intervjistën, pa ato nuk përmendën emrin e website-it tonë, Salty in Your Hair, dhe as kushtu mund të arrinte të na ndiqtet në Instagram apo në website dhe prandaj ne jemi çikë të shqetësuar dhe gjithmonë përpiqemi të kërkojmë ato që na intervistojnë të tregojnë në emrin e website-it tonë. Shumë faleminderit. Yes, of course. Po, sigurisht. Ne jemi shqiptar, pra kjo është e gjitha për të thënë që ju vazhdoni me atë shijen e mirë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve, sepse ne jemi po ata që ju pat ato dy javë. Njerëz të sjellshëm, të kulturuar dhe që e mbajnë fjalën. Gjithë mirat e kalofshi mirë për qafimet. Mirupafshim. Dhe me që jemi tek shqiptarët... Fitome, jo është 2 minuta, pare sa arova në hyrje të emisionit. Kam një fans të vogël që është shqiptar, po jeton në Francë, është vetëm 15-16 vjeç, edhe sot ka ditë lindje. Kush është kjo? E quhet Eldi. Eldi? Edhe po, dhe në është fans personali imi, po edhe i emisionit. Jo, i jotit, po. Jo, është dhe i emisionit. Sidomos kur na korrigjon neve. Edhe doja shumë që sot t'i uroja të bëhet edhe 100. Dhe me që jemi këtu të fansat shqiptare e tjera, kemi dhe një këngëtare shqiptare nga Durrës, nga Saranda, apo nga Durrës. Së di nga. Eva Max. Nuk është nga Saranda. Nga Saranda. Eva Max,
Ato do të gjem tani. So I. So I am, nuk e lexoj dot se isha pasur. So am I.